Sot u vaksinuan personalitetet mbi 80 vjeç, Braçe del me deklaratën e fortë. Zëvendës kryeministri Rion Braçe falenderon personalitetet që u vaksinuan ditën e sotme dhe rendit gjithçka çfarë është thënë për menaxhimin e pandemisë nga qeveria. Sot është dita për të bërë bilancin, shkruan zëvendës kryeministri. Braçe shton më tej se ka neveri për ato të cilët vaksinimin e personaliteteve i quajnë si gjenocid, duke shtuar se personalitetet janë e para e vaksinimit mbi 80 vjeç. Jetë të gjatë dhe faleminderit për artin, punën, vlerat, dinjitetin tuaj. Në anën tjetër, ju vlen të kujtoj se sot është dita për të bërë bilancin. Në fillim na thanë se nuk ka Covid, është konspiracion për të ndaluar protestat. Pastaj se po mbylli vendin për të mbyllur në shtëpi kundërshtarët, mëtej se nuk kemi spitale, nuk keni respirator, nuk keni veshje, mëtej akoma se vaksina është një konspiracion me cipa. Pastaj se nuk po gjeni vaksinën, nuk po sillni vaksinën. Po e sillni kontraband, tani në fund, por jo për fund se pse po vaksinoni personalitetet mbi 80 vjeç, është genocid, kur në fakt ata janë të parët e vaksinimit të mbi 80 vjeçarëve. Neveri për ta, ndërkohë edhe njëherë shumë faleminderit gjithkujt që u vaksinua sot, edhe si kontribut për të bindur gjithçka se vaksinimi është i etik. Shkruan Rion Braçe.